Ma merr mbrojti, mu për gjëra. Zona bere, varikarisht për kohë familjes tash e vdëqim. O çuna, bëni çik like, priti se kon sa shkoj 2000 veta, se 1300 janë. E më thonë, ti shko karin e vdëqim, ve karin tim të foto jote. Shive rob. E, shpërndanje live, shpërndanje çuna, shpërndanje se do të nxjerrim karin, kush e ka karin më të mirë. Do votojmë edhe të gjyjmë Luan Kushupën. E, ju që e bëni kastin, ju vdek familje tregoni drejtën. A e kam unë apo ky? Ja qifsha motrën pidh, ja qifsha rob pidh nëse më thotë ndonjëri për hatër fiton ti. O vlla, nëse mendoni se unë un fitoj Jo, jo, do votoni. drejtën, drejtën. Kush numër do me qenë, njëshi apo dyshi? Ka vu kokën ta të thëjnë, to, s'di qa thëjnë. E mos i bëne hile, o legen. O kar, po qa ko... Ti vdek familje se s'kam po hile. O kar. Shef në gjë ti këtu? E, më më qaj karin mu se tash. Bo be vdek familje s'kim po kokën time. E, je, Vdek familje. Po për ko, për këtë betohem o kar se i qive rob. Sa kar je. Jo, do të shaj, mos ma kari, mos bo, a do më nxjerr kari apo do të kari? Po në shtëpi do nxjerr karin. Ata nxjerr. Jo, më shoku, bëj ta tani, mos bo si varikarist. A qa bësimi e varikarist. E, e ti e bësimi, ti e i pabes, do është janë kur. Ta hus karin bythaj, po nxjerri që karin tim, e. Nxjerri karin tim, me që je ke që e ke. Po ti shke gjatë kara, ti o legen. Ti edhe vesh që ki vu duhet ki vu kështu. E, duhet i ki vu kështu. Pa ku nxjerr karin se ti ke bibilu, thon varikars. A më nxjerr karin tim, ma bësqim, pse se nxjerr karin tim? Bllokohet live-i. Po nxjerr vetëm i çik sa me thonë. Mbyllet live jo kar. A, dhe mërë varikars se s'myllet, po ha. Ha nxjerre. Nga do në i loj me dënim tash. Po, po që se humi unë, me rëp shtëpi do gjuj 10.000 pikë. Po hupe ti do të nxjerrësh karin tim. Një këtu, po hume ti, edhe ti dhe unë kena të njëjtin dënim. Ashtu si je ul me rob shtëpie unë edhe ti, do nxjerrësh boksët tu dhe do i grisësh. Pa shka më rrot kari me ngris bokë, i pal bokë se kam blaj thaj. Që nga pa u kari. O vlla, ta bëjmë kështu si thash unë apo jo? Qa? Ta bëjmë kështu si thash unë, ta bëjmë qose hupun gjuj 10.000 pikë, qose hup ti ta nxjerrësh që kari me stil. Veni i gjoke koka kari, të s'duket tamam. I të rob kari. Maj telefonin Nuk di. largoje. Nuk e di si bëhet ajo. A me ke hasë bës qipë se të më i pillë, ata që legeni je. Qa shkardhave, a ka asë, më i pillë të marikarisit. Ta çoj privat, ta çoj Ta qi mot dishe shajtë, plë motra. ta çoj privat. A mërë vari kasës, dje fatë, që vetë rri maksimumi, karë, zë merë me ty unë. Ej, Ah. betot vdek familja nëse ke dhënë lek shpresës me i shi aty. Po jo, arë mërë më shpi, dek mi dhona, ka. E, po si e se i pa besi, si vuni që bës shimja, shkoj ka bë modifikoj foto. A si gjë bëj? A do me lujt ajo? Po pra, e kështu i thash unë. Jo ashtu jo. Ah, po i ke mos të hani ka, ju dëgjosh keq si u qiva rëp ju që rrenje. A gjo mirë çuna. Ka marr fam lloj pidh rob si ka marr, mos fut njëri. Jo, Mos e ja favor burr se i qik du do. nuk fus ma ja kam shi motrën. Atë Ha, pas ke gel pa lekë vari ka, se me bone loje. Si qa bë si. Shkoj i tërheq direkt. E si bi tërheq ta lekët me PayPal në Shqipëri? Si si bë kot sikur si tërheq vetat. Po kar me rob shtëpie, na do të tregoj për i muj me muj është kështu, TikTok është kështu. Nëse ti tërheq për shembull 5000 dollar në muj, e ke limitin ditor 2500. Unë e kam 100 limitin ditor, do me thënë që s'kam marrë asnjë lek. E, shi që thot njëri, hiqi këtë bëllësi, mirë e ka. Se dua thotë edhe për 5 miliona. Po se ka kjo humbja, ik po se më ke fiksu, kja huj kari. E, që se ke me për lidhje serioze, për moment jam single, tu në Bruxelles jam. Mund takohemi, mund bëni që doni. Ka gjoni çuna, po mos ha gjoni gishte për këtë barikarist. Se ja vlen. A do bësh e lojë dënim, o bëz qip. Gjitha i shini këto perdi, ja ka morë karin gojë Santiliano, së rrezik, pale ku ja ka morë, ja ka morë me reklam. I që këtë buzëqim, po thojnë gjithë. Me vërtet buzëqimi e ka? O kar, unë peret i kam ble vetë, po s'ja kam marrë karin gojë El Parubit në Belgjikë, të rritë shtëpia El Parubit, nxjerr nga shtëpia tjetri. Sa thua kar, fol mirë, po kar, mos problemi më se më drejt familja gjith gati të zbavë njerëz. A je të, a je ke marrë karin gojë që jetë shtëpia atij? O vari karis, fol ta marrë, buzëqim se e ka shokun e o vari karis. Po mirë, e ke shok, po karin goja ke marrë që rritë shtëpia, se po puna jo zik vetëm Greqi, buzëqim djalë. Fol mirë, mos të problemi mos të të njerëzit e të vinë të kapin dreqin zvarr, mos problemi emra valla çdo. Çka kare. Mirë, betohet që s'e ke marrë karin gojë. Rrjerë buzëqim djalë, o djalë kurë. Ta mbylla pastaj. Ta mbylla pastaj djeg. Rrjerë se do vend njerëz në siklet, mos rrim të fol emra njerëz se pastaj do të vinë kapin se shkarravisin për tokë. Po ky perdeve nuk shkarravit për tokë? Kush i perdeve? Po rri për kaso Santiliano e kam shok o vari karis. Po shok e ke se ja ke marrë Po, karin po, gojë. se buzëqim si puna ju se takoni shkoni Amerikan gojë, ti po reklama gjona. Po ti e rrot kari, ja ke marrë karin gojë që rritë shtëpia. O vari karis fol një.